Japonia publikoi rishikimin më të madh të rregullave të eksportit të mbrojtjes në dekada, duke hequr kufizimet në shitjet e armëve jashtë vendit dhe hapur rrugën për eksportet e anijeve luftarake, raketave dhe armëve të tjera. Masa që synon forcimin e bazës industriale të mbrojtjes së vendit shënon një hap tjetër larg kufizimeve pacifiste që kanë formësuar politikën e saj të sigurisë pas luftës së dytë botërore. Luftrat në Ukrainë dhe lindjen e mesme po e tendosin gjithashtu prodhimin e armëve amerikane, duke zgjeruar mundësitë për Japoninë. Në të njëjtën kohë, aleatët e Shteteve të Bashkuara në Europë dhe Azi po kërkojnë të diversifikojnë furnizimin, pasi angazhimet e Washingtonit për sigurinë duken më pak të sigurta në mbështetjen e presidentit Donald Trump. Zyrtar dhe diplomat japonez kanë thënë se vende të tilla që nga Polonia deri në Filipine po eksplorojnë mundësitë e prokurimit, ndërsa modernizojnë forcat e tyre ushtarake. Një nga marrëveshjet e para mund të jetë eksporti i anijeve luftarake në Filipine. Ndryshimet e miratuara nga qeveria e kryeministres Sanae Takaichi heqin 5 kategori eksporti që kishin kufizuar shumicën e eksporteve ushtarake në pajisje shpëtimi, transporti, paralajmërimi, mbikëqyrje dhe pastrimi nga minat. Japonia do të mbajë në fuqi 3 parime eksporti që angazhojnë atë për shqyrtim të rrept, kontroll mbi transfertat në vendet e treta dhe ndalim të shitjeve në vendet e përfshira në konflikt. Por në një prezantim që përshkruan ndryshimet, qeveria tha se mund të bëhen përjashtime kur konsiderohen të nevojshme për sigurinë kombëtare.